Me emrin Allahut, më shirusit, më shirëbërësit, falendrimet dhe lavdrimet i takojnë kryusit të shtatë qiejve dhe tokës. Atë e falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmën dhe falje kërkojmë. Përshëndetjet tona më të sinqerta ja dedikojmë njeriut më të zgjedhur në mesin e njerëzimit dhe ai padyshim është Muhamedi, paqja dhe mëshira Allahut qoftë mbi të. Bekimet e Zotit të Madhërisëm qofshin mbi familjen e tij të pastër, mbi tri gjeneratat më të mira që ka pa fytyra e tokës deri në ditën e llogarisë. Dhe mbi të gjitha ata të cilët e pasojnë rrugën e Allahut dhe të dërguarit e tij deri në ditën e kataklizmës. Të nderuar miq, të nderuar vëllezër dhe motra, të nderuar agjërues dhe agjërues, të nderuar diasporë, të nderuar kudo që jetoni dhe veproni, më lejoni të ju përshëndes me përshëndetjen me kuptim plotë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sot pak më ndryshe, edhe pse ju kemi premtuar që do të jemi dot vazhdimisht sipas mundësisë një ditë po, një ditë jo, online në botën virtuale në orën 10 të mbrëmjes. Kështu që sot do të jetë kjo paraqitje pak më ndryshe. Do të mundohemi për ta sqaruar një temë shumë më rëndësi. Dhe në mënyrë pak më filozofike dhe më të thellë. Tema që është energjia e vitit që ta jep Zoti i Madhërisëm për ta fituar në natën më të mirë të vitit. Pa asnjë diskutim. Dhe në momentin që e kupton, ose në momentin që e përmend shprehjen energji, ka mundësi që çfarë lidhje ka dot energjia me natën e kadrit? Çfarë lidhje ka dot energjia me adhurimet që Zoti i Madhërisëm na ka obliguar ditore, javore dhe vjetore? Unë për ja të rëgoj dot një fakt, se është dita e dytë që jam duke ecur zbashku me disa të ndëruar këto medele dhe mund të them se deri tash janë afër 75 km. Ne kanë mbetur edhe 5 km për të mbritur në vendin e bukur në Përvall. Por bëhuni të bindur se para se ta marr kët vendim prej sporteve të mia që i kam preferuara është ecja në natyrë dhe shfrytëzimi e eksplorimit duke medituar në krijimtarinë e Zotit të Madhërisëm. Mirë po, bëj i bindur në momentin kur ti e vendos për të ecur 80 km, edhe jo në vend të asfaltuar, por në përbjeshka dhe në vend do të që janë besa, ko që do të fështira. Ti do është pregaditësh psiqikisht, dhe e dyta të pregaditësh të fitosh energji, të kesh energji, sepse nëse nuk ke energji, nuk ke mundësi të i bësh gjithë këto kilometra. Tash, Krijuesi i Madhërisëm ka krijuar ty dhe mu në mënyrën më të çuditshme, në mënyrën më komplekse. Ka krijuar ashtu siç ka thënë në mënyrë decisive, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. E kemi krijuar njeriu në formën më të përsosur. Një prej instinkteve të fuqishme që Zoti i Madhërisëm ta ka instaluar në krijimtarinë tënde. Dhe në trupin tënd është të kesh nevojë të vazhdueshme për të marrur energji. Dhe këtë energji e merr nëpërmjet ushqimeve, lëngjeve që i merr ti gjatë ditës vazhdimisht. Dhe në momentin kur ti do të merr ushqim, automatikisht lukthi bën mrekulli që atë ushqim e bën energji të jashtëzakonshme në trupin tënd, duke filluar që çdo çelizë që është në trupin tënd prej 100 trilion çelizave ushqehet dhe e fiton këtë energji. Ajo që deshta për ta thënë dot një të vërtetë, ti krijes që në krijimtarinë tënde është komponenti materie. Pra ti do të krijes dualiste. Je krijes që ke do të trup fizik dhe je krijes që ke do të shpirt, je krijes që ke do të mendje, je krijes që me një grumbull të madh të emocioneve, ke nevojë vazhdimisht të marrësh energji. Pra, për të ecur, për të eksploruar çështë Zoti i Madhërisëm ka urdhëruar në dhjetrat e shtatë kuranore, kulli undhuru, madha fis samawati wal ard,
thuaj, shiqoni se çfarë ka në krijimtarinë e qiellit dhe të tokës. Kul siru fil ardi, thuaj ecni në tokë. Dohesh të kesh energji. Por çka ta merr mendja? Por derisa jeti krijesa më komplekse, je në këmbës në tokë, je zotri i universit, ti a mendon që je krijes vetëm në aspektin material asnjëherë. Ti je krijes që e ke dot edhe shpirtin, edhe zemrën, e ke dot edhe energjinë mendore dhe je i obliguar që vazhdimisht ta marrësh edhe energjinë shpirtërore. Zoti Madhërisht dot i ka lënë disa energji që ti ke mundësi dot për ta mbushur vetveten, ajo që është ditore, javore dhe ajo që është e vitit dhe jetës. Dietarët kur e zbërthejnë dot këtë çështje, thonë që nëse ke dëshirë të marrësh një energji të pastër, që është energji e shpirtit tënd, atëherë do të ke kujdes me lidhjen vertikale, gjithsesi me Zotin e Madhërisht, dhe këtë e bën në mënyrë të mrekullueshme me namazin që është Imaduddin, që është shtylla e fesë. Brenda ditës nuk të merr më shumë se sa, më shumë ti do të gjysmë ore. Është një energji që është javore dhe është e mjaftueshme deri në javën tjetër dhe është namazi i xhumas, mirë po koha e karantinimit dhe izolimit që jemi të 2 muje sa, prapë se prapë do të besimtari ka mundësi ta zëvëndësoj. Është një energji e vitit, është një energji e vitit që ti e merë në muajin e Ramazanit, por është një energji që është aja for substanca apo aja energjia më e pastër që mund është me marë ndonjëherë dhe është takimi, balafaqimi dhe shfrytëzimi i natës më të mirë që ka privilegjuar Zoti i Madhërisht me dijen e tij. Rabbuka yakhluqu ma yasha. Zoti yt është ai i cili krijon çfarë të don. O yakhtar, dhe është ai i cili privilegjon prap çfarë të don. Po kam dëshirë që natën e Kadrit ta kuptosh në mënyrën më të mirë të mundshme. Për arsye se, nëse e kupton natën e Kadrit si vlera më sublime, dhe kuptimeve gjuhësore do të El Kadr, është fjala do të vlerë, e që Zoti i Madhërisht natës e Kadrit i ka dhënë një vlerë jashtëzakonisht të madhe. Edhe te këte, ke mundësi për të arritur, nëse i përmbahesh recetës profetike që ja ka dhënë i dërguari Allahut njeriu më të dashur që ka dashur në këtë botë. Çfarë thonë mërmendje, kë ka dësht, e ka desht më së shumti i dërguari Allahut. Ebu Bekrin përgjigja është jo. E ka dashtur më së shumti vajzën e Ebu Bekrit, Aishën. Dhe Aishja, kur ju është drejtuar bashortit të saj, o i dërguari Allahut, nëse e di dhe nëse e ndjej se kjo është nata e Kadrit, e që i dërguri Allahot ka thënë për natën e Kadrit që jemi në 10-shin e fundit il të misuha fil ashri il awakhiri min Ramadan, kërkone ate me në këmgullësi dhe me sinceritet dhe në mënyrë të vazhdushme në 10-shin e fundit të Ramazanit, pak mënyrë më specifike në ditët tek, 21, 23, 25, 27, dhe 29, për ndryshe i menquri, është ai i cili e hulumton 10-shin e fundit në mënyrë të vazhdueshme. Hala edhe ai që është më i thellë e kërkon prej natës së parë. I dërguri Allahut i përgjigjës Aishës, bashortës së tij, që ka dashur më së shumti në këtë botë, duke i thënë, ai Aishën, nëse e ndjen se vërtet mendon se është nata e Kadrit, atëherë drejtohu Zotit Madhërisht me këtë lutje shumë të shkurt. Duke i thënë, Allahumma innaka afuwwun, o Zoti im i Madhërisht, ti je shlërës dhe falës. Po e theksoj në mënyrë të qëllimshme, po e theksoj shlërës dhe falës sepse ka dallim mes asaj që është El Ghafur, El Ghafar, El Sitar. Pra ka pas mundësi Zoti i Madhërisht do të më thënë, do të Aisha thuaj, do të, o Zoti i Madhërisht, Allahumma ya Ghafar, ighfirli,
O Zoti im i madhishëm, ti falësi mëkateve të mëdhaja, më fal mua, ose jesi tërë, o sturni, o ti që i mbulon, më mbulo do të mua. Realisht, po, pse ka zgjedhur këtë emër të bukur të Zotit madhishëm, mesin e 99 emrave të ti të bukur, El Afu. Edhe pse të gjithë emrat e Zotit madhishëm janë të bukur. Walillahi al-asma'ul husna, fad'uhu biha, tek Zoti madhrishëm janë emrat më të bukur, andaj lutë Zotin tënd me ata emra, me cilin duash prej emrave të bukur të Zotit madhrishëm, ti do të fitues. Dhe Zoti madhrishëm ka thënë në mënyrë decisive dhe në mënyrë të kristalt, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, dhe thot Zoti juaj më lutëni mua, unë ju përgjigjem. Dije o besimtarë dhe besimtare që nëse nuk i lutësh Zotit tënd për ai që është më emtja dhe ai që është më e madhja në jetën tënde dhe ai që është më sublimja dhe më kulmoria do të xhennetul firdaus, nëse ti nuk e lut, ai hidhrohet me ty, është e kundërta ai që ndodh me krijesat në tokë. Kemi njerëz që kanë qenë dot bujar, ka njerëz që janë bujar dot edhe tash, dhe do të ketë njerëz që janë altruista dhe human. Mirë po, natyrshmëria e njeriu është që nëse e luhet një herë, ai të përgjigjet. Nëse e luhet prapë dot herën e dytë të përgjigjet, herën e tretë të përgjigjet, pas kësaj herë dot ke mundësi që e bezdis dhe ndoshta ta thot të roç. Që hulumto dot sepse nuk jam i vetmi i cili jam që kam mundësi do të për të ndihmuar. Tek Zoti madhërishëm është e kundërta. A i cili nuk i lutët Zotit madhërishëm është shenjë e mëkatit më të madhë të zemës që është mendje masia. Shtu që do të shfrytëzojmë në mënyrë maksimale këto netët e pakta që në kanë mbetur të këti muaj të madhërishëm, që ta hulumtojmë dhe ta shfrytëzojmë çdo qast, që Zoti madhërishëm të na begatoj me energjinë e vitit. E ceka do të qëllimisht me energjin e vitit sepse ti i krijes që ke vazhdimisht nevoj për energji, edhe për trupin tënd. Ke nevoj do të për energjin fizike, që e mërë një përmet ushqimit dhe lëngjeve, por ke do të nevoj do të edhe për ushqimet që janë do të jashtë materjes, abstrakte, ushqimi shpirtror ose ushqimi mendor duke hulumtuar kështu më radhë. Është një dietar i Egjiptit i cili kur e kam lexuar dot për herë të parë më ka lënë dot mbresa se përderisa dot leximi nuk është për ty HDO, atëherë dije se nuk e ke kuptuar dot drejt dhe mirë dot këtë jetë. Pra leximi është ai i cili njeriu do ta llogarit sikurse apo do të ketë nevojë sikurse për ushqimin dhe pijet. Prej thënjeve më brillante që kam lexuar. Të gjithë lexojmë dhe harrojmë, por ke mundësi që ti vazhdimisht lexon dhe lexon diçka që është e dobishme dhe e bukur, mirë po ndodh që e harron. Janë disa teori, janë disa thënje që nëse i lexon për shkak të peshës së madhe që ka, atëherë ndodh që nuk e harron dot kurrë. Unë po ja them dot një të vërtetë. Po e thëmë që për herë të parë, kur e kam lexuar këtë thënje shumë e shkurt, më është ngulitur në mendje dhe më është qëndisur në zemër. Thënje e dietarëve që s'ka dyshim janë mbështetur në argumentet kuranore dhe profetike. Këtë thënje është kështu, El kaunu kuranun samit, universi është kuran i heshtur. Pra nëse ti do të mediton në këtë madhështi, në këtë krijimtari të Zotit absolut, Zotit të madhërishëm, është Kur'an vetëm një tëmet e ka, është i heshtur, por realisht i menqëri merë do të mësim edhe për heshtjes. Dhe sa njerës të mëdha janë ata që edhe kur hesht, ai do të këshilon. El kaunu Kur'an në samit, universi është një Kur'an i heshtur. Wal Kur'anu kaunun natik, kurse Kur'ani fisnik është univers që flet. Pra shenjat
el aja apo ajetul që janë përmendur do të në Kur'anin fisnik, janë disa që janë të lexuara edhe disa që janë që i shef në përmjet shqisës, apo i ndëgjon në përmjet shqisës së ndëgjuarit, që të dyjat e kanë të rëndësinë e madhe. I menquri, besimtari dhe besimtarja është në mënyrë brilante i shfrytëzon që të dyjat. Pra edhe atë Kur'ani që është i heshtur, pra që është fjara do të krejt gjësia, por gjithashtu do të edhe librin më të mirë që ka zbritur që është Kur'ani fisnik. Tash po kam dëshirë do të bëj do të një laborim. Si është që në natën e kadrit ti e fiton energjin e vitit? Dhe pse Zoti i madhërishëm, gjithsesi i dërguari i Allahut, nuk i ka anashkaluar 98 emra të tjerë, kurse i ka thënë lutë Zotin tënd, oj bashortja ime dashur, me këtë emër, El Afu, pra shlërës dhe falës. Pse? Për arsye se, Zoti i madhërishëm ka dëshiruar që në një herë në vit, ti të mushësh dhe të akumulohesh me energjinë më të pastër që mundesh me imagjinu, sepse do të në atë natë zbret një numër i madh i melajkeve dhe krye meleku Gjibrilit a.s. numëri i ti, i tyre nuk e din askush përveç Zotit madhërishëm, ka dëshiruar që në përmjet kësaj nate, ti ta fithësh në trupin tëndë këtë energji duke ju drejtuar me këtë fjali të vetme. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni, o Zoti im, ti je shlyrës dhe falës dhe don shumë shlyrin dhe faljen, atëherë për të urdhëroj o Zoti im që të më shlyesh dhe të më falësh mëkatet e mia. Pra ku është dallimi mes emrit bukur El Ghafur dhe El Ghaffar, edhe mes emrit bukur El Afu, dallimi shumë i madh. Parësi se do të me cilin emër ketë dëshirë Zoti Madhëshëm me trajtuar ditën e llogarisë. Shiço, nëse Zoti Madhëshëm ditën e llogarisë të thot, edhe këto që shka ardhët në një hadith, që i thot të robit e ti, o robi im, afroho afër mejen. Dhe i thot, atë kujtohet filan mëkati, në filan qasti, në filan momenti që ke bërë, robi do të përgjigje se po, o Zoti im. Atë kujtohet prap filan mëkati që ke bërë Zoti tëndë, filan qasti, filan momenti dhe formën se si, robi do të përgjigjet po dhe fillon do të për t'ju futur frika në palc. Pra arsye se është diçka që është vërtet do të për të friksuar. Që do thotë që Zoti i Madhëshëm do thotë që ta kam falur në këtë botë, do ta fali edhe tash. Mirë po, mëkati është i regjistruar në librin tënd që ti do ta lexosh. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba, lexoje librin tënd, mjafton që ti sot vet do ta llogaritësh veten tënde. Pra mëkati është falur sepse ke lutur Zotin e Madhërisëm nëpërmjet emrit të bukur Ghafur apo Ghaffar apo Sitar dhe ta ka falur Zoti i Madhërisëm. Mirpo mëkati është që e din edhe me lajket e krahu të majt, dhe e din në të njëjtin kohë, dhe është i shënuar në librin, që është shënuar çdo e imët dhe më madhja, kurse nëse Zoti i Madhërisëm të trajton me emrin e bukur El Afu, shlërës dhe falës, mëkati është i harruar. Do të harrosh do ti, pra Zoti i Madhërisëm do të bën që ti të harrosh, do t'i urdhëron me lajket e krahut të majt për të harruar, dhe i ben sikur se të mos kishe bërë asë një herë atë mëkat. Pse, El Afu i ka do të këto tri kuptime, El Izale o Jemh, o Lmesh, i ben që eliminim dhe shlyrje, eliminon tërsisht dhe e fshin tërsisht. Në t'kalurën do të beduinët e ndacak, edhe që ende do të ka do të beduin që do të jetojnë në për disa do shkretetira, kur kanë jetuar do të në për shkretir, kanë qëndruar do të 6 muaj, 7 muaj, 1 vit, e kështu me radhë, në momentin kur janë larguar, kanë qelur ata do të bunar të thellë.
dhe bunarët e thellë që i kanë qelë, që kur të bjenë shiu edhe në shkretëtir bjenë shi i vrullëshum, mbushen do të ata bunarë me ujë të pastër, dhe pastaj do të atë ujë e përdorin edhe për dëve, për delet, dhe përdorin edhe për vetë vetën. Mirë po, ajë që është interesant, ata bunarë nuk janë do të cekët, janë bunarë që janë deri 5-6 metra do të thellë. Ajë që të mahnitë, kur thot që mas një viti, nëse do të shkon do të në të njëjtin vend, ti e shef që nuk as mundesh me gjithë as gjurëm të bunarit. Pse? Pra arsye se do të ka ndodhë afet, e rrih, e ather, e lëkhëndët, për shambull. Do të që, Arabi do të thot që do të i ka fshirë dhe i ka shlyrë dhe i ka eliminuar era e fuqishme, që është të shkretë të tjërës, ata bunar dhe ata hendek që i kanë qelur, që ti shfrytëzojnë. Pra këtë kuptim me ka, kuptimi parës që do të e shlynë dhe e eliminon do të tërsisht, e dyta është që Zoti Madhërisht është i kënaqur me ty. Kjo është, nëse të trajton Zoti Madhërisht do të me emrin e bukur, është që ta eliminon dhe ta shlynë, dhe e dyta është i kënaqur me ty. Është i kënaqur me ty, dhe e treta të jep pa mas. Shlyrje, kënaqësia e Zotin ndajteje, dhe treta është dhënje. Dhe kjo është ai gjenërimi që kërkon Zotin Madhërisht nga krijesat, që ti do të në momentin kur e hjek do të perden mes teje dhe krijuesit tënd, automatikisht je krijes që je krijes me këmbës në tokë. Njeriu i cili është me komplekse, që është i ngarkuar me mëkate, ndaj Zotit Madhërisht, që është i ngarkuar me mëkate dhe padrejtësi, ndaj krijesave të tjerë, bëj bindur që ai është në luftë të vazhdueshme. Lufta e tretë botërore do të është në brëndësinë e tij. Ai vazhdimisht është në stres, ai vazhdimisht është edhe me depresion, ai vazhdimisht është njëri jo i qetë, kurse njeriu i cili nëpërmjet kësaj energjie që e fiton, ai jeton jetë të këndshme, jeton jetë e cila është më të vërtet hajatën të jibe, jetë e mirë. E lusëmi Zotin e Madhërisht. Për këtë arsye, i dërguri Allahut i ka thënë dhëtë Aishës që ta kërkoj në përmjet emrit bukur të ti të trajtohet, Allahum e inë ka afuun, kerimun, të hibbul afua, fa afuani, o Zotë im, ti e shlërës dhe falës i mëkateve, pra jo vetëm falës, por i shlërës dhe falës, e donë shumë shlyrjen dhe faljen e mëkateve, andaj më falë mua. Shtu që mos e humbni shansen dhe rastin, pra arsye se jemi në ditën e 24, nesër është 25, me fjalë të tjera, që të gjitha këto ditë, ka mundësi për të na goditur nata e kadrit që është energjia e vitit që është e mjaftueshme deri në vitin e ardhshëm. Edhe kush nuk ka nevojë për energji. Ti ke nevojë do të vazhdimisht energji dhe kujdeses për trupin tënd, sepse do të nëse nuk merr ushqim dhe nuk merr do të lëngje, atëherë do të goditesh me plagështi dhe deri në smundje edhe deri në vdekje, nëse nuk fut në trupin tënd ujë brenda 3 ditëve, automatikisht ti goditesh me smundje. Me ushqim është tjetër, ka mësi deri 60 dit apo 70 dit, por kështu është edhe me shpirtin tënd dhe me shpirtin tim, është e njëjta gjë. Nëse ti do të nuk kujdeses për ushqimin dhe energjin e shpirtit tënd dhe të zemrës tënde, që nuk njeh asnjë ushqim tjetër dhe stabilitet tjetër, ela bi dhikrillah, tatma'innul qulub, me të vërtet, me të përmendrit e Zotit të Madhërisht, stabilizohen dhe qetësohen zemrat. Ke nevojë për energjin e vitit, shfrytëzojem. Kështu që në fund e lut Zotin e Madhërisht, agjërimin e ditës së sotshme të jetë i pranuar. Dhe ditët që ne kanë mbetur të i shfrytëzojmë maksimalisht, sepse karakteristika e kohës është që shkon shpejt dhe nuk thehet më, jeta sot do të jetë e gjatë, njeriu prapë se prapë nëse krahason do të më të përjetëshme që nesër do të ndodhë ajo, është diçka që është sikur se me qenë do të zero. Dhe kështu do të ka qenë do të kështu do të jetë edhe përgjigja e njerëzve që kanë jetuar me luksozët më të mira në këtë jetë, kur do të pyete se sa keni qëndruar në tokë, lebithna jomën al ba'da jomën,
kemi qëndruar do të një ditë apo një pjesë të ditës, kurse ai ka jetuar ndoshta 80 vite, 100 vite dhe ka jetuar me begati të shumta. Por kështu është realiteti nëse krahasojmë me të përjetshëm. Edhe një herë ju falenderoj përzëmërsisht, përderisa e disha që nuk kam mundësi që të jem dot live në ora 10, kështu që e pash të udhës që ta bëjmë dot një injizim sot do pak ta japim dot një ide apo të shkëmbejmë dot së bashku dot dhe të jemi të dobishëm, Zoti i madhrishëm ju ndëroft dhe ju begatoft me bekimet e tija. Lej.